në këtë sektor. Është dështimi i premtimit të pambajtur për diversifikimin e burimeve të prodhimit të energjisë nëpërmjet energjisë së rinovueshme me kapacitet deri 30% në vitin 2023 të kapacitetit ekzistues të instaluar. Ndërkohë që situata është dramatike, as 0,1% nuk kemi të energjisë rinovueshme të instaluar në sistemin tonë. Dështim të plot për bën mosrritja e kapaciteteve të energjisë nga hecet, ndërkohë që janë me 10 projekte me kapacitet total deri në 1000 megawatt, pra gati 4 hece sa i vaut të dejës, që nuk lejohen të investohen nga sektori privat, kuptohet për arsye korruptive. Dështim të plot për bën mos gazifikimi i vendit, pas ndërtimit të gajsilësit strategjik të tapit, që s'ka asnjë lidhje me këtë qeveri dhe kryeministër. Në 15 nëndorë 2020 ka filluar operimin ky gajsilës. Ka patur kohë më së mjaftueshme për të ecur, si pas parashikimeve të master planit të gazit për jetën kombëtar, për projektet e gajsilësit Adriatico-Ionian, të gajsilësit Shqipëri-Kosovë, Alkogap, të lidhjes së tapit me tecin e Vlorës për mes tubacionit, dhe sot gazifikimi i Shqipërisë është në pikën zero, mas 10 vitesh me këtë kryeministër. Dështim të plot për bën mos vendosja në punë pas 10 vitesh e tecit të Vlorës për të rritur kapacitetin prodhues me deri në 2 njësi të tjera prodhimi me nga 97 megawatt se cila, gjë që do të krijonte një balancim dhe siguri më të lartë të prodhimit të energjisë vetëm nga uji deri tani në vendin tonë. Dështim të plot për bën mungesa e mbështetjes për instalime të prodhimit të energjisë nga burimet e diellit dhe terrës. Prandaj kemi propozuar heqjen e menjëhershme të kufizimit për 0,5 megawatt të prodhimit për bizneset dhe duhet të mbështetet nga shteti me 50% instalimi i impianteve fotovoltaike familjare me mundësi për futjen në rrjet të tepricave të prodhimit të energjisë, si edhe për rritjen e eficiencës së energjisë të ambienteve të banimit. Dështimi plot është modeli financiar i sistemit të energjisë elektrike, si dhe administrimi i tij. Përkeqësim ka patur në nivelin e arkëtimeve korrente dhe detyrimeve të prapambetura të energjisë së konsumuar. Vlera e parktuar është rreth 70 miliard lekë të reja ose mbi 600 milion euro. Dështim i plot është mos operimi edhe sot e kësaj dite e bursës shqiptare të energjisë elektrike, e cila do ndikonte edhe në përmirësimin e bilancit të import-eksporteve. Ajo, sipas premtimeve dhe angazhimeve të qeverisë edhe në sekretariatin e energjisë, duhet ishte funksionale që në vitin 2019. Dështim dhe vonesa mbi 5 vjet me risk shumë të lartë për mos realizim janë në projektet e rëndësishme të sistemit të transmetimit, si në stacione, linja interkoneksioni me vlerë rreth 140 milion euro. Dështim i rënd me impakt të drejtë për drejtë mbi qytetarin që paguan koston e gjithë kësaj papërgjeshmërie, keq menaxhimi dhe vjedhje, është pikërisht edhe mos reduktimi i humbjeve të shpëndarjes së energjisë elektrike nga 6 deri në 10% apo matja e automatizuar e konsumit me macat smart, ku duhet të theksojmë se deri tani janë instaluar vetëm 5760 maca në afërsisht 1 milion klient konsumator, pra vetëm 6% e premtimit dhe e angazhimit që duhet të ishte realizuar dhe që është parashikuar në strategjin kombëtare të energjisë të kësaj qeverie. Dhe kuptohet, kryeministri i dështimeve në këto 10 vite, sigurisht që nuk flet dot për to, po përpiqet të shpik faktor të tjerë dhe ndërkohë punon për të angulur thikën e gjithë saj krize që në themel ka pavësinë dhe dështimet
e ti dhe korupcioni, dhe hajtë du të lëkun e pamat të ti dhe të gjithë enturajit të përkatës, ta transferu edhe këtë në kuris të qytetarve, madje duke mashtruar se kjo nuk do të preki konsumatorët familjar, jo, do t'i preki seriozisht me 10 rëmjira, në mos 100 rëmjira familje shqiptare dhe vetëm ato, po do të preki edhe biznesin, edhe si përmarjet të cilat do të kenë riskun e falimentimit për shkak të kostove të rriturat të energjisë. Dhe të mos harrojmë se kursimi është një fjalë goje, por të gjitha ata që do të përpiqen të kursejnë në kushtet e një të ftohti të paparashikueshëm, do të detyrohen të shtojnë shpenzimet për ilaçe, për ftojet, për sëmundjet dhe për problemet e tjera. Megjithatë, do të vazhdojmë të merremi edhe më tej me çështjen e energjisë, ndërkohë që duhet ndalem edhe te një problem tjetër, mjaft serioz. Pra 10 vite më si kemi dëgjuar reformat e mëdha që po bëhen në sistemin e energjisë që prej 10 vitesh çdo vit, i cili është një sistem tërësisht i falimentuar. Mjafton edhe një herë të themi që OSHE-ja ka investuar 1 miliard euro në sistem dhe humbjet janë akoma 23% nga 6 deri në 9 ose 10% që duhet ishin në maksimumi. Përveç 600 milion eurove të tjerat që janë të pambledhura. Kalojmë tek sektori i ndërtimeve pa leje që pas kanë çuditur kryeministrin në aktual. Ai e ka syrin pish edhe për të parë kotecin e moshuarës 82 vjeç, atje në nartë të Vlorës, edhe për t'i treguar ligjin, burgun, një 82 vjeçare. E ka t'il për të parë edhe këto avlite banorve të dritaret që regulohen paleje, kështu me radhë. Por, nuk i punojnë sytë në ato gradacelat ku vete pi kafe çdo ditë, apo merë pjesë në për workshope për të prezentuar arritjet e qeverisë së tjetë, nuk i shikon dot. Prandaj, Partia e Lirisë është e vendosur që të japi fund kësaj loje që bëhet me gjithë qytetarët shqiptarë në këtë vend, përsa i takon marrjes peng të tyre përmes lejimit të ndërtimeve pa leje dhe pasaj pengmarrjes për arsye elektorale, për arsye korruptive që u bëhet qytetarëve në radhë parë, për që u bëhet edhe si përmarrësve të ndryshëm. Tani është e qartë që mas 10 vitesh nuk mund t'i ankohet askujt për gjithçka ka ndodhur pa leje gjatë kësaj periudhe, se janë 10 vite, nuk janë pak dhe kjo është një lojë që nuk funksionon më. Ndaj për t'i dhënë fund kësaj pengmarje, ne jemi vendosur të depozitojmë së shpeti një ligj për legalizimet në kuvendin e Shqipërisë, në mënyrë që gjitha ndërtimet e kryera pa leje deri më sot, përsa i takon qytetarëve të legalizohen dhe të bëhen pa pagesë, përveç atyre ndërtimeve të cilat janë realizuar mbi veprat të infrastrukturës publike, pra ujësielca, apo kanalizime, apo veprat të tjera infrastrukturore, në mënyrë që qytetarët të shpëtojnë njëherë e mirë nga makti, presionit edhe i shantazhit nga shteti tyre, nga qeveria tyre dhe nga patronazhistët e rilindjes për këtë problem që ata e kanë dhe për cilin përgjegjësinë në radhë parë ka vetë shteti dhe kanë institucionet përkatëse që kanë pasur për detyrë monitorimin e situatës në terren. Ndërkohë që duhet jetë e qartë se kush ndërton pa leje pas saj date nuk do të ketë më legalizim, por pra në pas miratimit ligjit, por këto objekte pa leje do të shëmben pas një lloj dileme dhe pas një lloj kompensimi.
Po kështu përgjegjësinë për ndërtimet pa leje që janë lejuar gjatë gjithë kësaj periudhe. Dhe dihet që janë lejuar për qëllime korruptive dhe elektorale, do ta kenë zyrtarët përkatës deri në nivel ministri. Ne do ndërmarrim një konsultim publik edhe me ekspertë dhe me qytetarë për çështjen e legalizimeve dhe shumë shpejt brenda një muaji do ta dorëzojmë projekt ligjin në kuvendin e Shqipërisë, pasi është tashmë një domosdoshmëri për t'i dhëmë fund kësaj loje të shëmtuar, të përsëritur çdo 2-3 vjet në prag gjitha fushatave nga Edi Rama për të mbajtur në shantazh dhe peng qytetarët e Shqipërisë dhe për të miel maksimalisht edhe ndërtuesit apo supermarketit, të cilëve u shkelur syri prej kohësh për të bërë ndërtime pa leje nga varësit e Edi Ramës. Po për këtë çështje zoti Vasili mund të japi edhe më shumë sqarime. Ndërsa për të takon paketës sociale, ju tani e dini se çdo thot paketë sociale është një hipokrizi dhe një cinizëm i pashpirt, të rrisësh 10% ndihmën ekonomike, do të thotë të japësh në muaj një litër vaj një familje, lule dielli, ose të japësh, të rritësh pensionin pensionistit si pas tyre, të japësh 100 gram vaj në ditë. Ndërko që të çmimet janë nivellet më të larta, inflacioni gjithashtu, dhe mundësit për shkak të përfitimit që ka pas qeveria nga rritja e çmimeve, dhe kjo s'ka asnjë merit prej saj, duhet që shumicën e saj të alokonte në përkraje të këtyre shtresave më të pambrojtura të shoqërisë dhe të vazhdoj të çojë lekët tek kryevepra e hajduturisë, thërilindjes, të inqineratorët dhe shumë vepra të tjera hajduturie anëmban në vendit. Faleminderit. Në kullat në qendër të Tiranës dhe ka thënë se nuk ka favorizuar asnjë biznesmen. Si komentoni këto deklarata? Absolutisht. I kanë në gjitha raportet e institucione ndërkombëtare edhe ligjet i katje, edhe korrupsioni legislativ. Ai jo vetëm që ka favorizuar gjithë klientelën e tij me tendra sekret të trupshëm, qesharak, pa fund, me vlerë maksimale, me listat e caktuara nga vet Edi Rama, por a i ka bërë ligje për biznesmen. Është ligji fusha, po janë edhe një 78 ligje tjera në parlament, që janë për biznesmen të veçan, që i ka bërë me porosi, si i roba qepës, ka dhe dëshirë të bëhet kështu stilist në tartme. A shua ka bërë ligj? Si që kanë dash ata, ata kanë shkruajtur sa duan të fitojnë, edhe i ua ka plëcuar atë dëshirë, Bileu ka thënë fitoni qikë më shumë se sa do një, se s'ka problem se shqiptarët i paguajnë këto. Kështu që këto janë faktet më qarta. Së dy tip se takon në drejtësis, cilës drejtësi? Edi Rama ka 6 vjet që ka kontrolin e gjithë sistemit të drejtësisë, që nga prokuroria, që nga gjykatat, gjithçka tjetër. Kush e beson në këtë vend që vettingun nuk e kontrollon Edi Rama? Kush e beson në këtë vend që kemi një drejtësi të pavarur? Mjafton shikoni vendimin e fundit për çështjen e kopshit të fëmijëve. Shikoni. Të unë i prita vetë ata përfejsusit ati institucioni parashkolor, lexoni qëndrimet e palve, shikoni vendimin dhe do të kuptoni që këtu nuk ka drejtësi, se dhe s'ka se si të ke drejtësi me Edi Ramën, drejtësin do të vendosi populli i Shqipërisë.